Dhjetra ish-minator, të cilët protestojnë për statusin e tyre përpara kuvendit prej muajsh me radhë, do të mbështeten nga Partia Demokratike në kërkesat e tyre. Deputetja Jorida Tabaku, së bashku me disa deputete të tjerë të opozitës, kanë gati propozimin ligjor që synon përmirësimin e skemës së pensioneve për minatorët. Për vite me radhë, minatorët janë mashtruar nga qeveria, e cila ka premtuar rritje reale të pensioneve, por në fakt asgjë nuk ka ndryshuar për ta. Qeveria nuk ka bërë asgjë më shumë se sa një indeksim formal të pensioneve, i cili nuk e përmirëson realisht jetesën e tyre. Sipas opozitës, janë mbi 1000 minator përfitues të pensioneve, ndërsa mbi 13000 të tjerë përfitojnë nga statusi i minatorit. Pavarësisht kësaj, thot Tabaku, pensionet fillojnë nga 40000 lekë, një shumë e pamjaftueshme për të përballuar jetesën në kushtet e inflacionit të lartë dhe kostove gjithnjë më të rritura të jetesës. Minatorët meritojnë më shumë se 20 lekë shtesë në ditë, ose premtime të rreme elektorale. Ky ligj është një hap drejt përmbushjes së kërkesave të tyre dhe rivendosjes së dinjitetit të humbur. Tabaku dhe deputetët e opozitës theksojnë se ky ligj synon një rritje të drejtë të merituar për pensionet e minatorëve, duke theksuar një standard të ri që i përgjigjet realisht nevojave të kësaj kategorie punonjësish. Demokratët kritikojnë ashpër qeverinë për përdorimin e skemave të koncesioneve dhe PPP-ve, që sipas tyre kanë shpërdoruar miliarda nga buxheti i shtetit, ndërkohë që për minatorët janë ofruar vetëm premtime boshe dhe simbolike.